Është e përcaktuar vetëm pjesa e përfaqësimit të shtetit nga funksionarët kur janë në udhëtime zyrtare apo ku e përfaqësojnë si funksionar shtetin. Kjo çështje është një pjesë që hap dilema, për shkak se disa juristë konsiderojnë se zyrtarët e maqinisë veriu duhet ta prezantojnë shtetin vetëm në gjuhën maqedonase, për shkak se ajo është gjuha vetëm e zyrtare në komunikim ndërkombëtar. Me po kemi pas rast kur Tala Xhaferi ka folur në Bruksel në takim në gjuhën shqipe, nxiti shumë opinion tek ne, mirë po nuk ka pas ndonjë procedurë legale apo pasojë legale. Megjithatë, kjo temë e përdorimit të gjuhës shqipe është aktuale gati 30 vite dhe çdo herë kur të përdoret edhe në komunikim ndërkombëtar do të ketë dikush që del dhe e kundërshton, për shkak se edhe tek ligji është lënë hapësirë që të komentohet kjo pjesë, sepse tekstualisht thotë se në komunikim ndërkombëtar gjuhë zyrtare vetëm është gjuha maqedonase dhe alfabeti i saj cirilik. Mirë, por nuk ka dilema për përdorim të brendshëm, për shembull kryetari i kuvendit ose presidenti në rast se vije dita ndonjëherë apo kryeministri, absolutisht ka të drejtë, ashtu si edhe qytetarët që kanë të drejtë të drejtojnë institucionet në gjuhën shqipe dhe të marrin përgjigje në gjuhën shqipe. Ligji është shumë i mirë, vetëm duhet ndrohet ai emërtimi 20% për shkak se qartë. Është Furkan, doja do të pyesja për një tjetër lajm, për një tjetër çështje që ka të bëjë sërish me përdorimin e gjuhës në fakt. Edhe në këtë rast është folur për presidencën. Ka qarkulluar një lajm se në fakt përshkrimin e gjuhën shqipe në faqen zyrtare të këtij institucioni nuk ekziston më. Tani është një lajm i vërtet apo jo? Jo, sa pa e morëm lajmin, pa në rrjete sociale kontrolluam vefaqen e presidencës, është funksionale dhe verzionin e gjuhën shqipe dhe informo sakt për aktivitetet e presidencës, mirë po si shtash, çdo gjë mund të bëhet lajmë në një situatë kur e gjithë fushata ka qene koncentruar në qështje etnike. Mirë po besoj se pas formirit të qeverisë të tema do bijen, edhe vetë kryetari kuvendit sot që foli për ne tha që do tjenë të rëndësishme rritja e standardit të qytetarët, qështjet ekonomike e këto gjëra besoj që të mbetën si pjesë e fushatës, po jo për gjatë kohë, për shkak se po na vijnë edhe zgjedhjet parlamentare, do kemi në disa komuna gara puro etnike, kështu që Furkan, edhe diçka tjetër. Zyrtarë të lartë, funksionarë të VMRO-s më kanë thënë se nuk e përdorin gjatë të kësaj periudhe termin Maqedonia e Veriut. Mundohen të anashkalojnë, të thonë vendi ynë, gjëra të tilla. A është vërtet diçka e tillë? Ashtu është, provuan që në fillim pasi morën mandatet e deputetëve, pasi fituan zgjedhjet dhe pasi u votua presidenti ta përdorin emrin e vjetër të Shtetit Republika Maqedonisë, pasuan reagime të forta nga Greqia dhe nga zyrtarë të Bashkimit Evropian dhe tash po e përdorin termin si shteti jon, vendi ynë kështu me radhë. Po kjo është një çështje që do të përdoret gjatë si themi kur ta marrin pushtetin, besoj që do përdoret kjo çështje, për shkak se një herë thuhet Republika e Maqedonisë dhe pasojnë të gjitha reagimet dhe harrohen të gjitha temat tjera, për shkak se dini se sa e rëndësishme është për vendet e Ballkanit procesi eurointegrues. Absolutisht. Furkan, falenderoj shumë për gjitha informacionet. Uroj punë të mbarë.